Një tërmet goditi zonën e populluar dendur të qytetit të New Yorkut më 5 prill, njoftoi shërbimi gjeologjik i Shteteve të Bashkuara, teksa banorët raportuan se ndjen dridhjet e tokës edhe në mbarë verilindjen e shtetit. Tërmeti ishte 4.7 riter dhe epiqendra e tij ishte në New Jersey, apo rreth 72 kilometra në perëndim të qytetit të New Yorkut. Zjarfiksit në New York thanë se sipas informacioneve nuk raportohet për dëme. Shërbimi gjeologjik amerikan tha se tërmeti mund të jetë ndier nga më shumë se 42 milion persona. Kamerat e sigurisë kapen momentet kur monumentet simbol të New Yorkut po drideshin nga lëvizjet e tokës. Guvernatorja New Yorkut, Kathy Hochul, shkroi në rritin social X se tërmeti u ndje në mbar vendin. Ekipi im po vlerëson ndikimin dhe çdo dëm që mund të jetë shkaktuar, tha ajo. Tërmeti një ditë më parë në New York shkaktoi panik tek banorët, duke qenë se janë të pazakonta për këtë pjesë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës.